Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar Rash për qeverin për implikim në trafikun e lëndëve narkotike. Në një bashkëbisedim me gazetarët, Berisha tha se qytetarët duhet të vendosin agjendën e tyre, largimin e kryeministrit Edi Rama, pasi nuk duhet ta lejojnë që vendi të kthehet në kartel droge. Psiqika e tij është e tillë që atë nuk e lejon kur të dorëhiqet. Por duhet dorëhequr. Duhet hequr. Demokracia ka të gjitha mjetet e veta. Sipas ish kryeministrit, faktet flasin për implikim të zyrtarëve të lartë në trafik droge. Këtu ai tha se rrëzimi i avionit në Divjak u shoqërua me djegje të dosjeve për të fshehur krimin në Anta dhe Alp Control. Duheshin djeg dosje dhe dokumenta. Dhe cili është shkaku? USB-ja. A mund t'imagjinoni që USB-ja të japi zjarr? Sali Berisha nuk tërhiqet nga akuzat se bazat ushtarake janë përdorur për trafik droge. Ai akuzoi ash për shefin e shtabit të ushtrisë General Baze, si dhe këshilltarin për mbrojtje të kryeministrit Sandër Leshin, pa kursyer kritikat dhe ndaj presidentit të Republikës për qëndrimin e mbajtur mbi këtë çështje. Nuk është fjala këtu për ndrikullën. Kodheli. Ndrikulla Kodheli është një ushtare e Diramës. Por ata të cilët përlyen ushtrinë, ata duhet bëhen përgjegjës para shqiptarve, sepse ju e pat vetë, u dylosen, u blokuan aeroportet, i kërkoj president Rubliks të majtë qëndrimet më serioze ndaj këtyre dy personave që nuk u shkelqejnë për unëzin yjet në spaleta. Në këtë bashkëbisedim, ish kryeministri Berisha dha dhe profetsinë e radhës. Shumë shpejt, në brigjet e Shqipërisë do vinë në ndecet e drogës, do thonë se janë balena, po, do thonë se ishin balena. Opozita është vendosur të protestojë për largimin e qeverisë, por a e ka gati alternativën qeverisëse? Alternativat ne i përpunojmë në procesin zgjedhor. Ne nuk po themi tjetër gjë, vetëm të largohet qeveria e drogës.